Vlenitu informoj që Ministria e Arsimit ka bërë gjitha pregatitjet e nevojshme që të hanën me 4 shtator në gjithë Republikën e Kosovës të fillon viti shkollor në arsimin para universitar. Gjatë kohës pushimeve me bashkëpunim me drejtoritë komunale të arsimit është bërë renovimi dhe merremetimi numrit madh shkollave. Ndërkohë Ministria e Arsimit ka bërë furnizimin e nxënësve nga klasa parë deri në klasën e 6 me tekste shkollore falas. Pra si vjetë është një risi, sepse kemi vendosë vetëm deri në klasën e 6 të shpërndajmë tekste, përshka këse nga klasa 6 dhe në klasën e 9 kemi përdur rezervat viteve para prake, dhe tani më ky proces ka përfundu dhe gjitha shkollat janë furnizuar me tekste. Gjithashtu gjatë kohës e pushimeve është bërë trajnimi i numrit madh të mësimdhënësve, sepse këtë vit shkollor do të futet në zbatim në gjitha shkollat publike dhe jo publike kurikula e re, dhe një numër i madh i mësimdhënësve janë nënshtruar trajnimeve profesionale në gjitha shkollat për zbatimin e kurrikulës së re. Gjithashtu në të gjitha shkollat janë caktuar koordinatorët e sigurimit të cilësisë dhe ky vit shkollor është një vit ku ne edhe kemi shpallë një vit të sigurimit të cilësisë dhe të implementimit të kurrikulës së re, e cila tërësisht bazohet në kompetenca dhe shkasi. Kështu që edhe përmes kësaj mbledhje qeverisë uroj të gjithë nxënësit për fillimin e vitit shkollor. Faleminderit. Zona capitale.